që është karakteristika numër një e personave që futen në një mision jo për të bërë misionin, apo e personave që dhe kur duan të bëjmë punën janë ignorant që nuk din se si të bëjmë atë punë, ka bërë që ne të trashgojmë një situatë katastrofike, më katastrofikja në Europë pa diskutim, po nuk e di se me çfar vendesh dhe në cilat kontinente të tjera ajo situatë mund të krahasoj. Pa diskutim që është bërë shumë përpjekje, askush nuk mund të mohoj këtë, por askush nuk mohon dot që sot ne jemi në kushtet kur nuk mund të themi se kemi arritur atë që duhet. Për kundrazi, kemi parë parësyve tanë të ndodhin çudira mbas çudirash me pronat e shqiptarëve. Dhe pa diskutim që aktori kryesor i gjithë kësaj historie të zymt është korrupsioni, paraja, por ajo shpreha kur generali shkul një mall, ushtarët marrin gjithë pemën, ka bërë që për shkak se influenca politike mbi kadastrin e deputetëve, e kryetarëve të bashkisë dhe e të gjithë të tjerëve me radhë ka qenë shumë e pranishme, atëherë të tjerët kanë bërë 1000 fishin e asaj që kanë qenë të detyruar nga lidhjet miqësore, nga lidhjet familjare, nga lidhjet klanore, nga lidhjet e gjithë farlojshme t'i bëjnë për njërin apo për tjetrin. Dhe unë dua ta them me gojën plot dhe me kokën ullur se sot është dita për t'i kërkuar një ndjesë shumë të madhe në emër të Partisë Socialiste,